fituata hidrike në jug të vendit në lumenjtë e Semanit dhe të Vjosës. Spotet publicitare dhe rikthehemi për intervistën me Genc Rulin. Hajdeni. O Drino, hajde këtu Drino. Araf. Hajde. Faleminderit. Ja, se ngriva, ja sigi pa mbaron si jone. Ha? Do pi një çaj pas e kur mbaron. Futemi edhe një herë për spotet e tjera publicitare, rikthehemi për 5 minutat e fundit në të cilin do flasim për aksidentet rrugore dhe sigurinë në rrugë. Pse ke këto drita të ndezura ndërkohë? Vazhdon regjistrimi këtu? Ku? Qa bëjnë, fajnë zonë? Registroj për Off Records. Registroni për vitin e ri, e? Maratori me nga fusti kodë, po s'ka një pytje dhe slet përgjigjesh, arbor. Po ka stile sle. Së të tjura. Ka stile sle. Kushe ka bërë këtë sigur? Këtë sigur. Së di, këtë cunat e kam bërë. Shë vjetër, kjo? Së shumë vjetër, kjo vitit kalume është. Da, vitit kalume është. O, që është interesant. Jo, shumë e bukur është. Edhe është bërë trademark. Të zdo në ndryshosh. Në jo, se ndryshoj, më tani, sepse ka atë ndryqimin që e shumë i bukur që i vjene këto. Ata po më toshin biles. Edhe kërë e poshtë personit, që fletë personit dhe nxjerë nga një herë këshu si. Është bërë trademark i emisionit. Edhe mënyra se si shkruat opinion. Qa po shkruan për zonë? Jo, më përshof këtë të aksidenteve. Së shumë reklama më janë bërë mu më burë. Së maronë. Po njerë i që më qoj mesajtë dhe një, mërë thotë, këtë e nëllonë, me fatos nanon së bosha si pytje. Se nuk e dinë që e është rëfim jetës, së kështë që të bosh. E kanë këshu. E, si shpjegosh në gjithë të vrasje, të shi, Lulli? Djetor janë ashtë kurë të marë s'prilë. Êshtë... 2-3 dhe vrasjeve gjithë. Po si shpjegohet? Kallër dhe të orish, asë gjithë është e provuar. Po të satëm që në emisferin vëriore ka të bëj klima. Ma të janë... Si brëndës në kavër dhe të vjetë të shalë i gjithë e këtë. S'kanë gjithë ato, si kam këtu pytit. Dhe janë pytje e këshu. Moratorium me s'kafe, dhe shqe. Preferuar i jotë. Da? I preferuar i jotë. Se e kundër dhe. Dhe në qovë se i fusim dhe i pjesë pak më sotë. Sa të pranon konceptit të? Sa e misionë? Asi problem s'ka për gjyre i tila interesantës. Dhe t'i jem në informatë? Tejnëte dhe t'hënë. Se të parën dhe e për... Ejnëte, hënë, ejnëte. Ejnëte, hënë, jo, dy emisione dalë. Qovë se janë dy. Qovë se shkojmë me tre formate, të ejnëte të hënë të martë. Që të peshoj një... Pilon të ejnëte me. Po, filloj, të ejnëte se... Ja... Dhe pasaj është sigur në gjetja. A, sigur. Êshtë këshu që është... Oke. Pjesa burgu, dalje nga burgu. Absolutisht. Pjesa e përgjë... E dyta pjesa e përgjëjësis... Që të kape dhe nge li vëndin dorë një farmase. Dhe në momentin e... Jo mire dhe presidentës në dorë dhe se mora. Shumë tek gjyqi burojisve që... Po. Në kishët i në mëndit. Në së dhe në në ju keni prishur blokun në realisht. Si është kërë historit? Po. Në nëzora gjithë në apartament. Po, në nëzora për para ti. Që kur ishë në qeveri. Po, gjëja para që bërë... Sa u bërë kërëministër, ishte prisha blokut. Kërëministër i dytë në prill, apo që në shkurtit? 25 shkurtit e mbrapa në të një. I nëzore nga blokut i që në shkurtit? Isha blokut, no. Morej me ndim, lista e gjatë. Se ku të shkona se cili? A, po këtë dhe da thosh pa tjetër. Se kjo nuk ka dalë. Në dhe më bërdi letër, qeshmet faqe aritmetike, këtore me kodratët voglja. Ta? Me shkrim e Spiro Kolegës. Në cilin argumenton dhe pëse s'duhet ditë nga shpia, sepse djali kështë kryu familje, nuk i ditë ajo që kështë kërkon të zgjerim, jo që unë të zgjerim.
Para së kuptoni. Qirako Mihalit, duke ju bërë gjyqin në kongres të 10, thotë, mua më rritën fëmijët, edhe më martuan. Na duhesh gjerim, po djali 6-34 farë. Kështu që do të bërim katën e dytë, dhe ishte djali. Po katë i dytë nuk mund të rritë pa shtesë katën e parë dhe bëm dhe të parën ta. Edhe qeshtë. Më bjede shumë i bukur. Tu. Edhe ku i gjerë, se të mbjede në vej që kava ma gjumë e gjesme. Po dhe ku e shofin e kranë, të shpje e dyve e shkë. Jemi gati? Dhe po kështë të rejtë i gjerë. Ndo shumë më mirë të bërne këtu. Do, kamera kemi të dy, hë? Po, ti shiva, ti e po më shiva, folim nga unë, se s'ka përbëm. Ok. Kur thot ai për të ardhmen, ka parasysh që e ardhmja e zgjedhjeve të lira sigurohet nga transparenca sot. Jo, për zoti, për se thot këte, për sot, sot. Po, Andre, për në zoi... Transparencën si investim të domosdoshëm dhe për nesër. Nuk e thot këte, këte për ajo, a kuptim ka, që sigurohet... Ora, deshe ti lajmë nga unë, nga kjo është lajmë. Atere, më falj. Si ti po bën kompetit dhe lajmë tim. Po, pa tjetër. Më një kesh, ja lajmë kjo është. Po, se ti për rekomendit. Dijo, ti për rekomendit njerë. Më mirë, mos jam lajmë unë, se unë po t'jam lajmë ju unë. Jo, jo, jo. Ti për rekomendit. Fari, fari. Lorenzi, Lorenzi. Po dhe publicitare. Unë i thash futi. A ta pim në i cigara të zi? Se? Në rria të da në mësutë. Jo, do ta pim në i cigara. Pari! Nuk e ke keq. Kuja? Qa ka ndonë? Po gjëja të të nështë të mërën. Ti, tani ty në duke të vjeni natë që unë jam unë të vendit tenë. Midje vishu me këto. Alo. U zi kjo më me fari, unë ku vajti? Fariu nuk bën lajmë, valla, nuk ka lidhje me lajmin. Ti do t'i futesh patjetër lajm Fariut. Nuk do më lajm. Zdo më. Aty e pati çik. Jo, prisë që thosh Fariu kam lajm. E ha Fariu atë që ka lajm, kur s'ka lajm s'ka. Thotë ta lesh atë. Tani ai priste që të zihej më tej pastaj që Fariu të thosh kam lajm. Fariu s'to të kam lejtë. Bravo. Shishtot një mikuim. E Dirama e mori partin socialiste me Selije, dërzoj me qadrë. Në më jota në që nuk ka i kërët. Ndreku as ka medja një. Bëja të pra të... Ure ku ishë vërtet aji? Të Ornella Vorm që ku ishë. Jesë më nga më thore. Të Ornella Vorm dhe të aji... Sala, të ardë një sala dhe të ajo Ornella. Dhe aty u vaj që vati në Bruxelles të bëjt takime komisionerë. Shumë, shumë i saktë, shumë i mirë. Po në Paris ishe, për doli biljeta, ne... Paris ishe, ma erdi. Me keshë. Doli gazetari kanë dhe të gjithë dhe bravo. Dhe shikon... Sa thuen, sa thuen, jetë bëtë dhe sikur kishe taku njeri, takoj Andri Sala. A dhe të parë? Po e botove tjetë. A, është e rejtë? Êshtë me mjek të greve, sa A, shumë mirë, shumë mirë. Si thot gjeri u që është greve, thot... Ti do të ejtë, sa se thot... Ti do të ejtë, sa se thot... Po kure për të i gazetarja? Kure ku ishe, thot... Dakor, shumë bërë. Sa thuan, sa stuan, sa stuan... Greve për rrës... Kuse dy, top channel, 24 news... Falendere shumë, ta... Po, Lorenzi Gjellu, thot... E para se shtunë e djetë gjellu në Paris dhe Brëzel, zyrtar... Shtunë e djetë, në në të kërkosh atë... Që të premte... Po, është një fakt, është një fakt. Po, përnë të të mamë. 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 Po, kërë, kërë është i poshë shumë stanë. Kërë me këtë një sësë gëzë të poshë. Po, kjo e lajmin të... Edhe jo e zjatë të agonin shumë atë. Kjo që kërkojnë lajmin e... Të lajmin të tapin gazetën vësitë, në unë e prisit të unë. Po, e, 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 Në mësë si se dhanë, se dhanë? Se gjithë e kemi shënu. Me dhanë gjithë. Aja, aja, ja se dhanë për lere të gjithë. Unë e kam shënu. Jam gati, dy televizionë nuk e dhanë. Dy televizionë. Unë e kam dhenë. Po pra, dy televizionë. Në më në fundit, që e dhe... Një sistem
i cili po, vete nuk i le, të lutem. Sistemi nuk i lejon ata që të bëjnë shumë dëm. Vetë bëre kodin. Po mirë, vetë bëre kodin, vetë bëri ai dhe vetë tash dua të vetë firmose rezultatet. Tash do të bëni një mesazh. Nuk spotë. Zotri. Mos u zini se s'ka kameras. Nuk e asnjë flet votimi. Edhe kur s'ka të ketë drejtën e transparencës. Kur nuk ka konflikt, nuk ka gjykat. Kur s'ka konflikt, s'ka gjykat. Na shkatrove misionin. Dgjoj. Pse? Nuk na lëmë fol. E bëre shumë mirë ke bërë këtë ratë. Pse do fare në një ndërmjet me këtë? Po ti çka ke qenë? Unë s'kam qenë kapten. Po ti çka ke qenë? Ke qenë gazetari i Partisë Punës? Me e kam krenari të madhe shumë. Ke krenari, edhe unë kam krenari, i kam dhënë msim atij që ke ministër tani. E kam pas student, i ke pyete. Bujar Nishanin. Deri ato kapten Rrlëqët. Shko Andrea tani pas. Deri ato. Po se për bën më intimin don do ti mua. Po s'le njëri të flas Andrea. Intimin don ti mua. Po as ti mua do. Ti je një shumë ti je zero para meu, por po rri shiko punët e tua. Shiko. Shiko punët e tua, më lër mua të flas kur kam për të folur debil. Ore lëri këto tash. Po le ulu tani atje? Lëri tash. Po ulu tani atje. Ulu atje mos majtë këtu afër. Ulu atje. Ulu të çoj atje. Ore Chelsea. Plak njëri. E orë ndyrësir. Ore Chelsea. Edhe krevatit të rregullon babai. Po vetëm mua atje. Qelbësi. Ti je ignorant apo? Tre darak. Ti je ignorant. Je shkardhat. Po habit njerëzit me dredhjet që ke bërë. Po mbyll argoj se ti je si kokrë ignorantit. I turp. Vater lesh. Ke shturt në ato që ke shkruar. Mba vendin tënd debil. Ha. Po si bien tu? Le pi po shtymë më tani. Le, mos u merre, mos u po. Mos u presa Aljoni. Mos u merre me njëri tjetrin, thurëm. Oh god. Bandit. Bandit. Ha? E pe që tha, bë? Ha? Jo. A slajlajt. Turprohet nga libra dhe vetë. Që ka shkruar dhe po i lëpin të një. Ti e mi këtë bërë i gjithë, ma të bilë, më në dërësia. Pa ku i gjithë e ti kushtë bërë i ty të solin gazetën? Njeri i lëvizjeve turta. Kushtë të solin ty, më? A fundi botës. Do t'jap logarion të. Se ke fajn ti, kanë fajn këta që të thonë gazetarë ty. Kushtë të soli, më kushtë të soli? Kur të gjetën? Kur të gjetën? Kur të gjetën këtë drejtë? Se do t'i cakto shti se kush janë gazetarë në Shqipëri. Do i cakto i koka jote. Ik mërë katunarë. Pas vlenë ati dhe bi. Ikerë e drejtë. Soj partije punës thash me lugë edhe... Po Leo Sandri, se ato nuk i mushi meni njëri tjetër në të shi... Në ndonjë prej antarëve të grupit të numërimit. Numërusi i parë është i detyruar të rikëtë edhe njëherë numërimin e votën. Pa të ose tjepi vetëm atë të ditë KQZ-s. Lërë grupe numërimi. Ti nga thronë, grupe numërimi, parti, ne flasim për dispozitën speciale që jashtë dënë si privilegjë antarit KQZ-s. Aty kapim e ne. Ashtë pika 3. Aty është e detyrushme. Po, lezoj pra. Shpetoj ajo. Por ti vetëm bërzhur në burë, përshtynë në për emision në burë. Më mos më ndërpret. Mos më ndërpret të lutëm. Kur ti e bën Berishën... Ti nuk di... Mos më ndërpret të tjerë. Ti nuk ka sistem. Ti më ti. Ti nuk e se... O, Andrea, po lërë edhe një mos më personalizohen. Ky ma kam suar një mas i karon shtetë. Po një minut Po, tani e ke dredhur shletën. O, zoti Stefani, po lërë të flasë një minutë. Një minutë. Të kanë lexuar edhe ty unë. Zoti Stefani, o, zoti Stefani. Të lexuar mirë se ti ke qenë normal oficerat e tjerë. O, zoti Stefani. Ti gjoti. Ke qenë kapter atë. Mos e personalizoni dhe va. O, Andrea, po lërë ta mbaroj atë libra. Po lexoj libra. O, zoti Stefani. Po lexoj libra. Zoti Stefani, po lërë ta mbaroj. Po një kapter lexon libra burr, çka fut koti. Gjitesh pushteteve si problemi ku kush mos edhe su gope Andrea dashur problemi ke turp mos e merru me problemi o Andrea po mos e depronë burr tani prit flasja ai dhe ke drejtë të mos e ndry çështja është e presidenti i dashur Fezi dhe un këtë duhet të shtrej çësht ne nuk është fjala se do të bëjë po mos e ndërpritë mos ka çështja nuk është çështja nuk ky popull nuk di më se ç'është realiteti po di realitetin virtual që i serviret
Minut, minut, virtual, po. Po, sepse... Po, ta ndërprit, mos e ndërprit, Lubonja, Lubonja. Po, ti në servirësh për natë, për... Minut, minut, zotri. Natë për natë ti komunikon me shqiptarët më shumë se Sali Berisha, që është ministër. Nuk është vërtet, jo. Nuk është vërtet. E pare punës, e pare punës... Në mos ti... Politikën ti e di shumë mirë se e bën lajmet, nuk e bën Fatos Lubonja në një emision ku jeni tre pronarë. Ti kap dy ore emision të Febzio dhe thua çfarë dush. Ku jeni tre pronarë dhe dolën në dy mbështetës tuaj. Ku Andrea, e kap Mustafaj. Mbaroj, ta mbaroj, ta mbaroj. Tani. Sali Berisha del 2 minuta lajme, ju kapi ka 2 orë nat. Politikë. Edhe që regjim mediatik të kujt regjim? Si, regjim. Jam plotësisht dakord. Regjim mediatik. Regjim mediatik i analistëve. Po të shpojmë. Po spotet publicitare kthemi përpara sondazhit si mendon publiku janë më mira më keq mediat. Spotet publicitare kthehemi për 5 minutat e fundit të emisionit. Ta po ju, jo ne. Ha? Ska e, ska në listë Shqipëria. E... Maroj ty? Nuk kishe... Që do bëjë? Maroj ty? Shqipëri, Shqipëra, se nuk kishe. Internacionale, dhe ata e kuptuar. Një koto. Jo, jo, më ti... Se me mua bet, po bet. E shumë, vëllim këtë, në regu. Kjo punë të një... Kjo blendi vevziu ku vete të një kurikën në... E, po t'ashtë ti të vërtetë. Edhe dhe do vetë në vërtetën të atë atë. Ti ka duke u prish media qirkusire në 95. Po ti, shiko se unë të dhash, ti e beshe që a folën ti apo jo? Kam drita, kam teknikën. Ti s'ke kërësore në demokracinë e brëndshme në media. Nuk kam njerëzit e thash. Ti s'ke më thuj, kam standarde evropiane. Se s'ta thash do të se migu nga të nuk është demokraci, kjo që e ti e këtua. Që a e shtu? Unë s'pa të në ti e Enver Hoxha. E, po t Ulu. O, Fevzo. Një sek... Po ti me shamerë... Gjese e madhe janë të pëshirë... Po ti me shamerë... Unë jam një individ... Një sekund, një sekund... Unë jam një individ... Unë jam një individ... Ti me shamerë... Ore, pëses me leta zhvillë... Andri... Sandri... Ti me shamerë... Në qo se gabon një komendator... Gabon një komendator... Në qo se gabon Murdoku... Gabon qitë përandoria medis... Koqos nuk i lejon të flirtoj... Ti për vete do të flirtosh. Nuk flirtoj unë ordi. Unë prandaj kam ngjeshur. Ti nuk flirton. Me kë flirtoj unë? Me kë flirtoj unë? Ti nuk flirton politikisht? Unë mund të kem pasione politike. Ti nuk flirton politikisht? Po si flirtoj? Thuja, shife në sy kamerën. Hë. Kamera ka ndej mos e kshem. Shife ti më tregon për vitimet që kam pasur nga. Jo, nuk i yt. Vetëm po si zy, po këto shoh vërtet. Po kamera do të tregoj për vitimet. Mustafa Nano nuk kam flirtuar dhe nuk flirtoj politikisht. Jo, Mustafa Nano ta shoh kamerën. Ja ku është kamera aty? Jo, jo. Unë, Mustafa Nano është një gjithë që ka eshtër, ka dhe gjak, ka mish, edhe ka dhe fmi, edhe e tonë... Do në të gjosht tani, edhe unë bëjt disa kompromise, të cilat të kuptonë për te cilat nuk kalojt do. Firton, firton. Pra se ka gjukata, jemi në botën ku do mbrojnë të gjukën e legalitetit. E ka bërë një gjukën e legalitetit. Êshtë kohë e humbur. Spotet publicitare, rikthehemi për pjesën e dytë. Ema, e shiko që si themi do të gjitha. Pse si themi gjëra? Ai shikon se sa tash një gjë i dogj atia. Po bota do ishte shumë e mirë pa tu. Sa gjëra ka për të thënë kështu. Se për ty se do ishim gjithë pastër ne. E pra. E shet si themi do të gjitha. A dëgjove? Unë çfarë trauta ka? Çfarë bën ai? Unë atë pas. Le të vërtetë është ajo. Për Amazon se thua do të vurdhësh. Po nuk është. Çfarë? E ke gabim, edhe për Amazon e thua, pse e thua? Jo se skema, po unë kam parë vetë që nuk kam testa. Kujdes. Bën kështu apo ç'është? Hajde të dimë se ç'ka më akoma më Amazon ka hesh kjo ka sa vjet. Që kur u mbyll komisioni hetimor parlamentar, su bazë që s'flet më njëri. Ku e publikoi? Edhe uj më. Unë jam loqë, ne kam kurrë, dhe më shtrejtësinë. Të lutem, më shtrejtësinë. Andrea, unë je gati të. Ç'ka po të thonë, kam shumë pranë. Ali je dot të jetë je pronarë, dy shqiptarë janë pronarë të bashkë kandidatë. E Bebeja u bë me ty. Po të bëjë gjuna gjatë të tash. Po çata që ta dëgjon. Edhe Bebeja u bë me ty. Edhe Bendja u bë me ty. Jam me Nikos, jam me Koçon, da jo me Sam. Da e vërë dakord, po është nga fajt ajo. Jam me Koçon. Ta si edhe rybin me te jo. Kemi anë të bëtë fjo, për rrë për rrë. A i është kompë të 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 të
Këta janë mbrapsha. Dua të them diçka tani që pasi u flasim dot tani. Tani çampioni kanë bërë vetëm. Rol analist kemi. Dakord, po e mos e pjesa e dytë. Tani ka bërë Nissan Titer. Po pjesa e dytë. Rol analist. Pjesa e dytë. Tani do prisni. Ku ka? Po s'ka në një Shqipëria, zotë. Si janë bo, tani? E, prisni, tani. Ame? Po vedem se mos jek të analistët që gudzojnë dhe thonë e lafë, gazetari nuk të të zhje. Ore, se ju, jo është do t'i febziu, se këta ka, e konceptoj gabim dhe ti mduket. Këta nuk janë analistë, ma. Këta janë... Po jo, unë si jam, ata ka përkënë, unë vetë nuk jam. Këta janë opositarë. Unë janë komendator. Po, publicistë, komendator, opinionistë. Ti je opositarë. Opositarë me ti qka? Pullu. Po... Si analist, analist i bo analiz, orienton. Orienton. Unë nuk kam analist, kam dhënë të tjera. Mund bëjnë një shkrim. Niko, ku shkojni ai Ljubën, më masillni këtu, mos palini. Ori, ri. Hajde mor burr foli çik këtu, hajde herë këtu. Erdhë zoti Çiço. Po më kritikoj për dirigjimin. Re, çfarë që? Ore, po më atë ç'kishe ti atë që ti dirigjoj, apo kush e tha? Ti atë që ke bërë për vitin e ri. Ai Lubonja, që dirigjoj orkestrën. Ti dil në pension tani, me atë. Po grindem. Jo se Lubonja do të dirigjoj. Me atë dil në pension me atë. Si duk? Jo, me të avion. Po, femzo, ka më si të futëm kujqe. Po, mi më dha, pse nuk takon gazetarët, po takon pronarët. Flasim se isha në studio, pra në studio. Po, përcila në punë. Po, dali që sa dushë. Ka një pyetje e vërtet që është të këtë. Po, dali, fiksaj. Cili është raporti? Pak më pari isha në Londër, dhe këta kanë zhjithu një problem. Raporti tuaj në pronë, dhe pronë të duke. Kjo është të nësot? Normal, tani si. Po tani e kam tani. Do të gjë shumë bukur. Mund të bëj një pyetje në telefon të lutem? Jo më ika ti të bëjmë lidhje direkte. Po s'kam lidhje, po mbaron 12, do dalim të kash. Do të bëjmë rrokë. Ku do ti të dalim të takojmë? Është shumë me të është. Ç'është? Raporti i pronarit me pronën dhe i pronës me publikun, ka që kanë mjetë që kanë një publik, jo ai që kanë një fabrikë. Le tani ditë tani, leksione do bëjmë. Ja, po. Lola. Zoti Ministër, ka shkende që janë procese të cilat vendet tjera i kanë kryer në 15, 20, 25 vjetë. Dhe ju s'mu të kërkoni që kjo të bërët brenda një viti. A të solën kërkes në reja, po jo? O, s'ka si atë. Nuk e kanë si atë pas letës që i qove. Po qa për specifikime? A pas letës që i dërgove? Pa mirë pa, i kërke... A kanë si atë kërkesën, apo jo? Dakord. Po ti tani duhet shikoj. Policia nëse si vjen sipas specifikimit thotë kërkesa juaj kthehet mbrapsht sepse nuk plotson 1 2 3. Ata e kanë standarde këtu. Ja kemi kthyer për disa plotësime teknike. Po. Fevzi, Ministria Profesioniste do që nesër gjithë japin lajmin që për herë të parë mos 13 vjetë kemi mësuar Fevzi u dikën dritën. Jo, më kanë ikur tjetër. Kanë ikur tjetër, kanë ikur Fredi. Kur ikën? Kur kanë ikur tjetër? Mos i lër deri në fund Blendi. Hm? Mos i lër spotet deri në fund tani. Po nesër will dha. Skes kam se ti ndërpres tani. Po çka ke tani se mos ke edhe kështu të bësh kanë gjitura që janë. Si? Se na para burr si ikin drejt. Po spotet dytë. I thua dhe më mas. Televizionin marr fundon të më të shiposh. Po prandaj prandaj sekretari Naus jep në intervjisën kur vjen në Shqipëri ke ora, nuk se e pikë. Ja foku ja morë? Ja më kisha negociuar para të javësh. Aha. U bë për arsye xhelozie që të çonin pja foku. Ka spodë shumë. I është të nësë... Po finjat ku mi pejmë, Lorenz. Po, pra, po, e. E, i vetë njërë një s'ka si ti në kokë, ti e të ti. E, bukur ishte, ja. Po që e bukur, si ishte e vërtet, po. Ska, jo. Ky është spoti fundit? Berdhyl ka Kospiri. A njëza bëj gati ato pyetjet e publikut. Njonim që mesari ka marru nafta Sandrit. Ska dhe një gji. Dezenatori po do 6 sekonda. Ska dhe një gji. Se ka majtë u pjesi. Se mban do të pjesi. Se mban do të gjithat nga kjes më Fredi. Jo. Ja, ndryqimin ja. Po si se mban. Po se mban do të pre Fredi. Po Po pse se bëmë generator të mbërë nëse? Ka generator, për do kone vetë.
Po bën ribansi me mua. Prap tu ti? Po vëm si o figurë. Diku thon ribansi. Sa më tash kë? Po më treton te për lehtë. Se do të dalë të dalë si moderuar. Ai prak. Të pres. Kemi lënë takim. Po, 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 po. Në qa ure të të mbyllësht ti? O, drinqe? Sa, pa i tjetër sa është? A, shto. Po e, pe i thuj mos vejn bloqe ka gjata, ma. Ku pse i ka në rëndu ka i shumë? Tjera di më sënë, kush njeri pa më sotë? Pas njeri, e di që jam thonë. Unë në kemë në kërinë që në kërinë dy gjonë. O Franco, sërëve ka të pjesja dhe... Në kërinë suet tjetë në fjallë ato. Thuj jo. Êshtë normale që suet jo. Po filloj e punën të gjusë. Njëtë ku njëtë, hajgjit ka në zonë urdin. Punë më dhe dhe ku shkova të... Po, po të pak dhe në shikojnë që ti ke bojë jo. Po po e the e jonë parë se... Thuj jo dhe puno. Po. Thuj, mërë po nuk kena për të bo, po puno e ti. Jo thuj jo e trishë. Po. Thuj jo e bala e ti, thuj njëtë. Edhe dy gjona ka. Trishën, fut edhe qitë. Po. Fut e qitë. Fut e ose hyrë, ose moshkull femën. Fotografi është moshkull femën. Po, gjdo gjëmë, edhe fisha është moshkull femën. Doktore, dëgjon çam thot. Ka filluar lvizja. Mos e di dil nga kutia. Po, po, po. Mos e ngacmo doktorin thot. Sa të mbush. Ja, shumë, çu duhet. Doktore, doktor çu duhet, agresiv sa më shumë. Ë, njeriu kur ka mundësi ngallëmin duhet të ndërojë më shumë. Edhe këta kanë mundësi të ndërojnë ngallëmin, ta që e bën. Shikoti. Atëherë shkëputemi edhe një herë për spotet publicitare, rikthehemi për pjesën e tretë që janë pyetjet e publikut, që janë dhe ndoshta pjesa më interesante. E bukur shumë që në ato skena. Kush? Ato ndërzimi booster, është fantastike. Po, sa pamjet bukura kam më shumë interesante. Bukur shumë. Po kam këto drejt, po ato kam këto fjalimet e studentëve atë që të studenti, po ato gjysmë tani duken me qesh shumicën. Se ka naivitet. Edhe kështu mënyra se si flasin. Me konceptet mirëfillta politike shumë pak ka pasur. Ja, po kishte. Po ne thash, unë opozita është bërë, atë ditë është bërë opozit. Atë ditë fitoj. Atë ditë fitoj fibrën e kundërshtimit, se ajo asë kishte doktrinë. Do hanë që të kjo asë kishte. Po edhe kjo është e vërtetë, së më që shkun mendë. Që i kaloj e për ditë. Po është më në vetit e për rozës, dhe ishë opozitë demokratikë s'ka sens fare. Jo, fare është... Ishtë opozitë fjallëshë. Skandalë. Mua, jo, si kërëministër, për të tjerë punë tjetër, të kunë s'kam... Po në rrasë se presidentin në ndërton një këshilë juristës që të shqyrë... Po tani, ti apo merë rolën presidentit, apo... Po lërë ja ti të rezën, të rëmë ti... Po dhaj, edhe i mori emisionin tim kër i uli për balë. Ajo, lërë të rezën, lërë të rezën, mos... A jeni i gacim pranon një këshilë? Mos të fimë, shiko, ti e ke këtu të rezën, Ha, mirë shumë. Ba tjetër. Ljo më thot njëri, ti bëjnë votimet në komunë, thot në qëndër të komunës. Fshatarët jenë 4 vjetë, letë vinë votën në komunë, thot se shumë. Zvinë fare ata shumë. Zvinë fare. Se komuna, ka komunë që është malësia madhë është e hapur sa dyra lesha. Po, po, jo pas të vina da me votu, me ngrit me kuqe, me maqë, me fëmi, me gjë. Që pa jo s'ka si zgjithë, kjo është historiko. Tifozi Shmëndër Iderit, unë me ferzium të Flamurikendit, kishte marrë biljetat... Flamurikendit, dhujnë korë në fare!
te korne. Binte edhe një shtyllë tjetër. Përveç shtyllave të portës e këto, ma binte edhe një shtyllë tjetër. Edhe kërshnik s'pa i... Bileta tona ishin prapa Mourinhos. Pa e pesë ishte, pra ndaj e ke fut në krizë të jo bura, se pesë ishte vesh kësi le përush se jere. Pjesa e shikusit politik të e tjilë që shef dhe gjë, ti ke fut në krizë, a ti ishte vesh? Ta ma si vishin le përush të me ngjyrë këshu si bebe. Mi pra, unë jam tuar këtë të përgjazë, në ndimin tim. Nuk e vesh regu. Së më ta kjo zonja më ku erdi? Ta gjunatha e shpia dhe. Cila? Ja kjo zonja këtu. Se ka qëndruar dhe e shpia, e di shumë mirë. Po dhe mo këto të jatë e barda një... Nuk kam pyrë kafe në fakt, por qëndruar dhe shumë. Zesta dha, zesta dha i... Kam këtu, nuk e duaro. I kam të gjitha këtu. O, Auron, si kam këtu. Ke po si them këtu unë dhe se u si... Thuaj, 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 që duash ti. Po dojë ta bej, vetë o për ideja u Daniel. Falj. Po dojë ta bej, vetë o Auron Daniel. Ti mund të gënjesh, gënje dil të gënje publikisht. Të gënje. Falj, ja këtë që the tani. Ile thuaj tani publikisht. Po thuaj tani publikisht. Po thuaj më zotri. Se është në mëndjen tënde. Po se ke frika thuash. Ore, po, që ka mëndjen mua e dike ti? Po thuaj publikisht. Po ti ke ti mëndjen ti? Thuaj publikisht. Po ti ku e ti që në e biznes në primi? Ti ke në arfruar gjithë shpite vjetra, burë. Ti ke përna gjithë shpite vjetra, dhe në keqë. Nuk ke që të regon njëriu. Vjerë në qytet, e ke bërfsh, qytet i nafë. E, vazhdo. Dhe keqë tani. Vazhdo e si turista sa. Publikisht thuaj që zotri ti ke në mëndje ke pasur këtë. Thuaj. Thuaj. Thuaj pra. Dhe të them. Ne jemi duke bërë impian e urave të sesat. Lecë bëjmë tani për lecë. Mëse ka me tjera. Mos u shqetëso shumë. Po. Në shtrupë bacionë. Jo, unë isha, s'ke një për atë, 10 vinë të erë, nuk e di si është. Palimdir. 10 ishte vinë të erë, detë. Ajo ishte nga... Nuk e di. Nga mos qarkullimi ujë, dhe të klimani, në fjaru, në bëj, thellimi, në dy. Deti. Kuj deti? Ju së përdi ishtë pasë. Po, absolut ishtë pasë. Në bëtë qeri? Absolut ishtë pasë. U të rëndë? Në dike. Se ka marrë si herë fjallën. Nga fillimi, tamam. Të hapë një përgjigje konkrete për hirë të transparentës. Unë do më duhet të hapë një nga dosit e mija. Dojum, mese, të fillojmë konkretisht? Po, konkretisht. Do një të frisni, apo të jetë? Po, konkretisht do një fefziu. Po. Më konkretisht se kaq nuk bëhet. Ky është i parë i transparentës tuaj. A, shtu tani vazhdojmë me... E ka sjell dhe zoti Rama një në 2006. Tani vazhdojmë me letrat. Një zokë të zi, në gjashëm. Nese, vetë, një minutë. Vetëm duhet me qenë serios, të lutem. Unë jam shumë serios. Që këtë moment... Bëni, vetëm një serios. Zotria për balë ka një kontekst të rirë vërtetës dhe unë duhet asë qërë që në fillim. Që në vitin 2007, në nësë geografi, kë gjestë të ti është natyrshëm. Po ikim nga emisioni, vetëm. Jo, po i kërkut e tik. Nuk mund të gjetëm sa i tjetëri zgjej. Dersa pas e një ardhë... A i tjetëri zgjej, këtë gjetëm të sotë. Dersa pas e një ardhë dhe kafsh në emision. Mos, u shqetësoni nga... Ju keni treguar gjithë vite që nuk shqetësoni nga lepër. Tani sqarojmë pak. Absolutisht, një minutë. Derisa që ka bëu vëdi me kafsh, edhe me kafsh do të dim përballë me. Nuk ha, jo. Ky është ajo që ofron majoranca, ky është standardi majoranca. Ha 20% vetëm. Derisa ka kafsh, me kafsh do merreni. Prit, do filloni atëherë. Do të filloj dhe kam të çalet edhe për zotin Beqe, pastaj po do ta ftoje që të filloj. Të ftoj të qetësohesh. Do të nisjo. Po të jetë për të thyer zoti Beqe, di mund ta bëjmë mirë së dy. Po, ka mundsi mos dakord, replika me njëri tjetrin. Jo, oj lutem. Mos shkëmbeni replika me njëri tjetrin ndryshe se. Ai thotë tani ka. Ai thotë do merrem me kafshë. Po mos merrni tani replika me njëri tjetrin, ju lutem. Do merrem me kafshë, do merrem, derisa keni ardhur me kafshë, me kafshë do merrem. Ne po spotet publicitare kthehemi për të vjuar me zotin Beqe. E kam parë, po. A i thasë, do të anullojmë kupolën, tha i Apollon Baqe. Qa mesaj ke marrë? A, s'ka qenë ke qa? Jeni të butë, që më tashë, për dur njerëzit nërë. Po ja, Apolloni tha i kemi anulluj kupolën. Kes për ata. Dhe sa zjatë emisioni? Për dhe jorë tjetër, po? Një jorë, të mbajmë, po, në shanë, dhe që kështë. Ha. Se majësit? Kërë. Një minut, ka i problem kjo. Më nxirë më mbrapa. A, okej. Më nxirë më mbrapa sepse më fryrë në aty në moment. Po, aty. Përkjushëm. A, të rofshë. Altin, zyra për mbrojtjen e qytetarëve, të konsumatorëve së qytetarëve. Ma morë zyra, ma që e kështë një. Zë më fërë. Hmm?
Qa bëhet? Jo, s'ka që fillojmë ne. Fillojmë se sa të futet kronika, nuk kam. Se është... Po e vura më njerë rozë. Prapta dhe... Ska mundësi prokuroria të adoptoj dy standarde, sepse është organik se të realizuar. Spotet dhe këtemi pas parë. Preqi, qa tha Luani që të pëlqeu ty, se... E bërë e përlojt, më kërë për diversion. Dhe të kërkojmë një zgjidhe, shumë e mirë ishte. Dhe të kërkojmë një zgjidhe në tavolinë. Po të shi, problemi është që unë jam socialiste, duhet të flasë për ta, Preqi sësh dhe fletë për ta, kupton? Situatë absurde është? Jo, ne po flasim për ta. Jo, kjo, e gjitha kjo situatë sot, është produkt që fillon tek manipulimi i kodit zgjedhor për cilën hyri në grevë LSI-a dhe Nart Ndoka. Se po t'ishte dëgjuar ajo grevë dhe t'ishte bërë ajo regullim në kod, që atëherë nuk vinim këtu. Tani po merremi me pasojën kur në fakt shkaku është gjetiu. Dhe De Ledi thot atje që e vetmja greve e parë e urisë e vërtet është kjo që po bëjnë ata. Po. Po pse ajo që bëri Nardi, s'është greve uri e vërtet? Pa ato që bëri Pjotr Abnori, s'është e vërtet? Por ka, kjo është shumë rëndësishme që pse e gaboi. Është shumë rëndësishme për ne se pse e gaboi, edhe po vendosim një standard. Çfarë lidhet ka ajo? Sa standardi nuk vendoset me precedent Nardi. Vetëm me precedent? Jo. Gjithë botën ashtu vendoset. Të supozojmë që i vajtët në fund këtij debati u bën zgjedhjet parakoshme se iku Berisha dhe erdhi në pushtet majoranca tjetër. Njëtën gjithë do bëjë dhe unë pastaj. Po, ku ti e... Edhe do hyet në këtë qertë të pamarim. Precedent ku ti e tjetë e hapër që të mund. Po, ja, po, së është kjo, në asë një vënd nuk ndodhë. Në gjitha vendet. A i që asë... Po, ma thuj një vend, a i nodhë një rënd. Po, ku ndodhë? Pakistan, Italy, në Amerikë. Ndodhë në Amerikë, ku shprej gjukata, tha mbyllë këtu procesin dhe president është kyta. Po, kjo është problemi pas nuk shprej gjukata, se gjukata të vëtën ligjin. Po, pra, votat i mori a i tjetër, a i tjetër president të bë kjo tjetër. Kjo është grushtete, a i të bënë grushtetet, të merë pështetet me dhunë, me gjukatë, të thurë, shprej gjukata. Gjukata o shprej, vëtë e ligjin. Të bënë që me zbatua, vëtëj. Po, i thëmë për etapat ligjore që ka një opozita që këto e qujnë, thurë se kjo nëllë i papritën në grevorisë. Për pe i përsejsi më dhe jërë. Përsejsi. Qysh me, për ja thëmë në të shpo. Po, sa e do të një mëshu që e kje ke në divizi, po prokuroria do të me bërë dalim, që unë kam bërë fyrë qërë, unë kam bërë së përse unë në konsertoj që kam bërë lepe penale, po hapja ku ti në prokuroria, në bështetë një padi penale, në kërë së parlamente, nuk po bënë padi penale, kërkon hapje, presupozon se janë pa fashën, presupozon se janë dhe mirë, për shumë, da dhe themë unë. Nuk ka në gjurë. Pra pa nuk jenë gjithë të që kanë ka po, mund jenë në disa, dhe shumisa. Disa jenë kanë abuzu. Të shprejë një forcë politike që unë nuk kam besim të gjukata se qeveria nuk jasë bëton vendime. Nëse gjukata kushtetuse, merë një vendim për të hapur kutit, nuk ka fuqi që vëjatër. Komunës që presin pyjet, ku kanë zjedhur populli për tos. Populli e ka zjedhur si që ka zjedhur. Se të bashkë një vjetërsi që nuk funksionoj një ditë për asë një minut. Asë një minut. E ofendon audiencën të paktën të në këtë salë duke interpretuar, sidomos në parashikim, këtë si një projekt për vjedhje. Kush të thati që funksionet publicitare? Kush dojta? Kush? Klem Kurenece do nuk është monument. Ore, zotri, më firmo si... Po nuk është monument, Klemi ka thënë e bëjtë qatoj. Klemi është më objektivi, është më objektivi. Po jo, përse është më objektivi, jamë. Ka firmo së listën me... I ka që dy që flërhyet nga jashtë, e dhjumë nga brënda. Janë ca ja. Nga jashtë flërhyet. Po më thuaj, përstaj, s'ka në vëjtë. Po që është monument kulture, nëse sigur. Po zonë për turishit në të tjerë. Për turishit ku? Dhe ma tha dhe diku shtjetë. Për turishit ku? Për turishit ku? Jo pra se nga të marra tuaj ashtë marra kjo. Jo, pra të një se jam marra. O i kam ruaj të runë. Për turishit ku? Ku kishë rënda? Kjo është monument kulture dhe turishit ku? Dhe është një klauzule hapë. Ka klapa më shpirë. Ka një por. Ka një por pra. A ka po, se pori të prishë tërë... është firmosur lista me monumente... Por se nuk mbajet ajo tani kotë. Tani ka shë, ajo është tjetër histori pas taj, atë... Hajde pra, se dhe ne mbrojtjen dhe kundër mbrojtjen bëjmë politike. Hajde më thuaj pëse duhet mbajtur.
Dhe pse mos bësh atje një parlament 20 kaç? Që të ketë pastaj kafet, që të ketë ku diun. Parlament 20 kaç se është 50. Po ajo është bërë debat i madh që mos shimë ndërtesat, siç bëga parlament 20 kaç se ke dhe burin arkitekt na vjen keq tash. Po ta bëjmë po sa. Po ka ndërtesë parlament 20 kaç se maksimumi, ajo duhet të jetë lartësia e dajtit, ajo është ruajtur lartësia dhe rrogën e ruajtur lartësia. Dajti nuk u ruajt atë asgjë, po dy kulla. Dhe dy kulla që u ngritën quhen katastrofë vetëm se thyen ata. E kam frikë se ky aksi duhet për sa kulla të tjera. Po le mo, po mos u fut kështu kot. Ata mos mbronin gjëra që zmbrohen, më vjen keq se pse vini. Po të mbroj unë që zuaj shëmbur. Se kam seriozisht. Po mbroj unë se zuaj shëmbur ajo edhe që. Po le mos vini fytyrën tani kot atje se ai është një projekt i poshtë. Do të thonë unë kuptoj njerëzit që mund ta mbrojnë atë, do të thonë ta mbrosh fort këtë, unë se kuptoj dot fare. E di çfarë si përfaqe metër katror ka ajo? Po ça në një aur bosh lloku thot. Po shu që që kanë shqiptarë që kanë qenë shitë lloka. Janë vepra të nga gjurmët e thua ta bëj 20 metra katror më. Që kanë ngritur si monument në piedestal thot francezi, francezi ta thot këtë. Dhe i kanë ngritur si piedestal edhe me një hapësirë aur bosh lloku thot që jeta urbane mezi përpiqet që ti rregulloj. Ajo ishte kur ishte në vitet 80 që s'kisha as ETC nga mbrapa, as Vodafonin e lartë, po as dykulla. Po ti thua bëjmë 20 kaçe më mund apo si kam mos të shih 20 kaçe atje. Juve i pas keni fare, ma juve ke pas ikur fare. Po më një neve. Po 20 kaçe atje domethën ti marrësh frymën më edhe bulevardit fare, ai Max Velo bë përse protokoll. Mua plani i projektit, un po them le të bëhet parlament dhe kjo s'ka funksionuar dhe nuk funksionon, dështoi teatër. Dështoi jeni bërë me gjithë të sali beri shatë një vit, qarë funksioni bëri? Jo, pëpse nuk mund të ribët ajo? Muze, as një gjë ribët një gjë, ajo një gjë. Qarë të duar të bërë? Të atër së funksionon. Pëpse më së kishit të juve, kush ka qenë deputet, prandaj së funksionon. Qëndër panajrës? Ska në ditur të apërdoni, e di shë a thanë franceset, se unë e di shumë mirë. Monda, qëndër panajrës? Dhe erdo në thanë bëhet cirk, thanë. Jo teatr, cirk është shumë i mirë. Qendër panajire, zonë për të rishikuar ka shkruajtur francezi, se s'ka shkruajtur asnjë gjë tjetër. Atë ruajt, as mos ruajt për të rishikuar. Ure. Wow, wow. Frogo, sy të kamë. Frog bënohet se puthi gjithë gratë e klanit. Gjithë bukurit vinë vënesë. Puthi gjithë gratë e klanit me radhë. Ha? Për shatë ishtë të këmo. Shuta akuzoj, sa vjene e puthi gjithë gratë e klanit. Musi puthi dhe keqë. Shiko të them diçka. Qytetin e shkatron urbanistika, jo arkitektura. Do më thënë ti po të veshre dhe në lagjë komplet shkatru me ka objektet bukra po që rrinë keqë. Se kush e ka për ndërtime? Dhe urbanistika është produkt ligjor. Do më thënë... Ka ndërtime normale në Tiran? Jo, ka dhe objektet bukra po që rrinë shumë keqë aty kundodhe. Për shumë, ti vetë thë ajo objekt, aji mrapa, nuk ri, po në vetë vete është objekti mirë, në vetë vete. A, po të ashovesh i ashtë asaj, po? Exakt, pra këto po them, pra... Po të ashovesh nga bregu tjetëri lanës? Jo, dakord janë pra, po këto du them, pra, urbanistika është një problem dhe arkitektura është një problem krej tjetër, janë disiplinat ndame, që do të thotë, qyteti është si produkt... Tane, po arkitektet, ato të disutojnë... Janë fakultetet ndryshme... Arkitektet, ato të disutojnë në urbanistikët... A konceptohet pa arkitektur? Jo, arkitektet... A konceptohet arkitektura pa urbanistikë? E kundër të ajo, e para po... Që të duhet nuk konceptohet pa njërë... Jo, urbanistika... Urbanistika mund tjetë edhe pa arkitekturën. Mesajet do nështonë maksi për gjamin. Kush për për që e di, i ke kundërim bulevardin me lyre mes. E di, unë shumë mirë. Edhe ka qenë vendim i jashtëzakonshëm, sepse do të degradonte njësoj si zogu i parë. Mori i qafë. Unë e kam shpjegimin. O Blendi. Si? Blendi e di pse e bërje i nga gruaja. Ja ka mbledh gruaja, nuk e jep gruaja. E, le, më burë, si të bësh aty 4 minare të mdhaja, që ta dominojnë atë aty. Dhe mund të rëzohet Berisha, dhe valim pushtet. Kaj, për mua s'karën si është Berisha, është Rama, kur ngrijet një piramide t'il dhe s'ka demokraci. Kaj. Spotet publicitare, këtemi për 5 minute fundit pyetje nga publiku. Si s'kam, s'kam e fjerë. Hama. Ore, qa garantish ke, ose mos t'i bisnë. Ti sigur që do bërën më keq. Ti the mos t'i më zgjedhje, jo mos tym, s'ka zgjedhje. Ore, zgjedhjet bëhen... Zgjedhjet bëhen... Zgjedhjet bëhen pa pavarësisht kush merr pjesë, ditë apo jo? Ore, zgjedhjet këtu i ke më keq tjerat. Po lere. Në këto kushte. Në qa garantjet? Pa ma thuj. Pse? Nuk e regullu kodin? I sinqert ishte sot ai jo ngjëlli sot që doli në parlament. Absolutisht ai bëri fjalë për këtë. Ishte gjithë ishte. Ishte qeta sot.
Po fjalimin e Nestorit. Ai shikon fytyrën. Ai tregoi Andrea fitoi fytyrën shikon. Ajo është hipokrizia e ditës. Iga këtyre ishte tur për futur. O profesor, bëj pyetje jashtë. Po çfarë kishte ka turbi në propozimin e këtyre? Ajo është taktikë politike do të thotë. Po çfarë taktikë? Kush? Do të thënë pra. Çfarë kishte ka pranu propozimin për ta çuar Komision Venecës? Çfarë çon Venecia? Po shi kapur më Venecia tash, se ku topi këtë. Procedurja e Venecia e çadun këta. Ka mundsi. Ka kapur Andrea Venecia. Po i kapur është. Kush është ky? Ka Venecia. I pasur çavanat. Po çfarë dush? Po çfarë çon? Skakt. Kur? A me Venecia me lavë. Po mi ma ta se budalegje propozum të tani? Nuk me... Ta le të shtrojnë. Opinionin për amendamentet është i qamet. Qa e budalegje shkanë shkujtë. Kur ka një interpretim të gjykatës kushtetuse, nuk mund të pjesësh Venecien. Pa i ka ligjë me vetë doktore, ma. Ka interpretim të gjykatës. Po ka dhe 2003-shin, pra. Nuk ngrihet komisionet i morën për primtarin e gjykata. E kemë 2003-shin. Ka mi primtarin. Kontrollosh si po funksionon gjyqësor. Po nuk më numëron dot votat. Ku ka gjykata këtu të zgjidh? Po çoj atje po thot ai pra. Gjithë zgjidhjen. E gjen pyetje më ç'është, se kuptojnë se. Po duhet akti më. Nuk merret me elbi llafe. Do bëllim? Mund të më gjen mënyrën, dëgjoj, o do pranosh arbitrin ndërkombëtar. Si jam çon një mesazh, kur më. Deri tani është përdorur 265 herë emri i Liberishës, po kjo është alternativa opozitës. Po mirë, ai ti, qof lart, po i ramë sa. Ti ishe më më i zgjuar. 326. Ai është problemi prandaj. Ti më është problemi e vim rotun. Ne tërë jemi viktima të zgjedhjeve të Salit. Apo. Kë gënjem ne? Po kë gënjem? Po thersa po çfarë kemi tani? Nuk mbaroj. Pyetja e publikut. E, se shkoj shumë ses. Po. Po bëj shumë shumë. Ka vin pyetje. Sjellam. Qeveri teknik. Apo të përbashkë. Morëm më fare, por varet tram. Skënder. Qeveri teknike se po kanë. Hajde. Teknikë po s'po vjen pyetja. Ja, qeveri e përbashkët. Çështja e përbashkët, po teknikë e përbashkët një lloj. Vetë ata një më, ka nevojë për dy ata. Ore, çike dhe do bashkohen. A di se janë zgjidh kriza e do zgjidh ka qen Fatos Nano. Do të thotë po ti se ka pasur zgjidh kriza. Po na solli këtu. Problem. Me ranë ulu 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 ulu. Ulu. E di se bëhet vendi, humb çdo shpresë. Po çka ka nevojë propozim. Është Ilirin i gatuar. Në Gjermani. Është bërë alati Saliut. Nimë më mbra. 2 vjet. Profesor, profesor, po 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 do të gjikë të gjenë stias parlament pranosh ti. Ndajmë të vëmë ndryshime drama po troçu vizë. Po çon se ka. Po është turpo po. Ke gjë madhe është ky tjetri. Po po më më mi po nuk i gjen natën parlamentit votove. Standardi i kutive të hapur edhe më shkumë. Jo. Afirmon edhe me ju. Po më ne afirmon se. Mbarim edhe ju. Jemi këtu për 5 minuta të fundit, pyetjet nga publiku, fillojmë me pyetjen e parë. Se dëmi është i gjithë vendit pastaj. Atos po është band më mirë ti. Ky është leximi im. Ai po mund të thotë band më mirë. Po si e do të si e do të janë ato që sundojnë se është. Po është band spotet publicitare. E, po kjo është thelbi. O bedje. Jo mos ikni, mos ikni. Po të bashkojmë. Jo, s'ka kohë për cigare. Ku është forca? Çfarë forca? Ti thua bëjmë Edi Ramën, të bëjmë Sali Berishën me bandën. Po po. Atëre. Neve, he? Ju bëm pa erdhët ju morët për shtetin grabit, do me një lekë, thanë poplët i morë dhe ato të pakta që kishtin ngellur. Po ju që morët për shtetin, usë usë morët për shtetin që. Po kështu e? Po ju është ashtë nuk the ti, nuk thash ti e pur. Shumë ka vim bërë gjallë e këture, se e kështë. Prap të histori do bëmë, ne do luftojmë për koqën prap ne. E, njerë për koqën, njerë për Tom Doshin, njerë për këtë, njerë për Fidel Hyllin, njerë për atë. Po qa? E ke që është kjo që është. Jo, kjo që është. Jam dakord apo që po po. Ju po çika. Atë atë se di atë bash qeverisë. Atë se di, ja më ça. Ajo është vetëm zi. Ai ke që është kjo që është. Ulu lu be ulu lu be ulu. Ai është, ja. Sa e ka. Di që ben. Ulu Skënder. Po ju bëm ujë në ditë. Sa unë nuk e di po sistemin e ndërtuat juve. Këto lloj sistemi. Pa marrësisht na sistemi. Po ky është po. Ore lufta me sistemi po e bën ai, po e bën ai. O vozë ata. Po po Luboni. Ramës produkti sistemi. Po Luboni. Jo i produkti Berishës. Po Luboni. Po ata po çojnë gjithë që ndërtojnë. Ai ai Berisha dukesh sot më i mirë sjellur aman që të si Ja është i nxori upside ta. Po nuk thash mos fol me fash. Taktikisht ky bop pyetë Berisha për të thënë më shumë se sa kishim mbaruar. Po ta ngrit topin. Ishte mendu me kohë. Se s'ka ndryshua zgje, tha, i thot në kontra... Që më okej? Ja dhe ku e ke. Ja ku e ke, është e ishte sa... është dhe e shkruar, që sëri, jo, godet pengon gjykatas, ja ku qa pengon gjykatas. Te e thot, kjo, te e thot. A i thot, jo, po kjo thot ishte... Ka e timi ku fizima, kjo, të mëndurit.
Po zgje pa dokument. Se? Fare mos kanë folë fare, ka folë Andre me Betën gjithkohë. Jo, ma bur, Blusho ke folë. Jo, ma dosë ku kanë folë bur. Më fal. Për zgjedhje që u hoqi Lirmeta për çik që ke protestuar, se kanë e kanë thënë ndonjëherë, se kanë mbajtur. Sepse çan ndodhi? Çan ndodhi? Se kanë mbajtur. Ndodhi kjo që Ilirmetës i thanë ik, do e kontrollojmë ne. Dgjoj. Spotet publicitare kthehemi për 5 minutën e fundit. Do ka qenë një nga syet që u bë. 5 minuta secili. Hajde tash na ta mbyllim se gjejm se zgjidhim dot sot këtu. Jo, po nuk është për të zgjidhur, problemi është për të fatos zgjedhjet thon. Pato se edhe ti ke një ndrim ekstra kritik për disa gjëra, propozitën. Ja, nuk jam unë, nuk jam dakord. E ke një qik të theksuar atë penalizimin... Shiko, jo më kam troqë farë, me Edin. Edi Rama është me i kejtë i sali mirë, ishtë është diktator i ri. Dakord, po këtu është i lodhur, i vjetër. Do të ta them, troqë tani pyete, ta them unë, hapur tani. Është më i dhunshëm se sa e Sali Berisha. Nuk e kemi provuar. Skarën nga Kali, pikërisht për atë, unë e di se di se duhet ta provojmë. Ai po të dhunon. Po ta provojmë, do ta rrëzojmë. Pse s'po shikoni çka bën Tirana, nuk shef ti nga syte. Ë? Nuk shef nga syti. Ja, çdo rrëzosh. Po nuk e di. Ne kemi shkallën e krahas. E Beçi bëri sheshin në Skënderbej aty i fut ato çimas çevit kupton ti. Lëra pas nerin tash. Lë, a i ka rënë njërë nga Kali, kjo s'ka rënë akoma nga 12 vjetë që rrinë majtë Kalit, kupto t'ja dhe i duke se shtë gjë mund t'arri. Po, së shpunë, me gjithë dhe unë sem që shtë e Tirana këtu, jo. A i ta diskutojmë. Janë mbrapa të aventurierë tjerë mbrapa atje. Ta shi, 97-ën, ose njërë në endimirë, tjela kur humi s'gjë dhe më dhe mua, u i këti gjërë me Luanin, onda i pëllu, dhe o shqe njëri tjetër. Ore, unë jam dakor për disa gjëra që një thua. Me këta njërë s'ka... Si jam dakor. Ore, problemi që i di dhe popli, to, mos këto si i di dhe më nështë. I di popli... I dashur, unë, këto gjëra që ti mi thua, ja kam të në tavolinë, i kam bërë gjyqë në zyrën ti. Ore, është ekstrem të shikë. Më falë, unë e ti. Për mua është ekstremizim i sforcuar. Ore, për mua, ku jemi? I nevojshme. Ashtë i nevojshme, se i janë ka vjetë. Më falë, a i për të vjetë, kam vjetë dhe këta nga vjetë. A i eqim të dy? Ishi, o, jam për të tezja mund. Për të tezja mund. Po duhet e gjurë njëri, që të vjetë nuk atë e gjithë e tjetëri. Jo, se në thamë të dekret nuk e gjithë të dy. Ne thamë, që më falë, ma janë. Do në rritë të dy pasaj. Ore, atë me i mpjotin unë të imbë, ka një problem së tjeshtë, ma t'i kemë shtetur e rionë Velina, po jo. Tani, qa ka ndonë për të socializmë? Një shumë keqë, po përveç se ka ikur në nërë. Dhe ka ardhë e gjerama. Asë tjetë s'ka ndonë, atë ndushit. Asë gjithë s'ka. I dhe këtë me këtu e jam. Atere, pëse futesh ti e rion dhe lija? Pëse futesh ti atje brënda? Ti që thoi e këta, pëse ma, i e volit tërë Shqipëria, po të zdano. Êshtë shumë e qartë puna. Atere, pëse të bëjmë revolucion me këta, dhe usbe revolucion me këta. Unë të evoluojmë, të kontrollojmë, që s'pa i thusim, qa ti fusim dhe burg, do shta e qa kësho. Po jo, në bëjë kjuta një revolucion për të... Mos, ma, burë, ne jemi shalatana, burë, po ne. Ja do ikin ba. Ne do bëjm të vdesh pjesëmarrës edhe të ngjel. Baja, baja, ku. Kur. Nuk ka rrugë tjetër. Po më shumë. Ç'do vej? Erdha. Nuk e vendosur si me
Kjo për mua është absolutisht e patolerueshme në një rend demokratik. Kaq ish. Zoti Mire, spotet publicitare dhe kthem më njëherë. Spotet se shkumshëm. Ka mendova se do të do bëni sot ju greva, vetëm ke greva se çoni. Një lloj si 97 ama burr, po shumë pjesëmarrje, fat është e vërtetë. Është e vërtetë. Po ti e ke harruar vlorën. Është pak e madhe o ti dulet tash sa fleti. Ke janë është partime 800 votues, është normale. Si ke qenë ti? Po ti s'pas ke qenë fare, mos ke qenë Matan, jo në Athina, ku ti unë. Po në Vlorë në shkonin fare, ata dilin për ditë e kishin vu. U bulevardin. Zoti Lugonja është një motiv. Nëse isha, nëse si isha. Tash i bën ne pat kokë. Po jam ku jemi të tjerë. Tash mos manipuloni mua këtu më vjen natë, si manipulon tash. Të thuash se me kjo është me 97-ën është një lloj si ku diun çfarë them. Po zoti Lugonja me gjithë respekt. Pse duhet të mos panizoni të vërtetën? Tashi un mund pranoj çdo gjë version e interpretoj kështu interpretoj kështu. Po jo më thuash të më gënjesh në sendjell. Për çfarë? Për çfarë? Motivi nuk ka sot kjo me Vlorën. Motivi, motivi i lëvizjes 97 ishte shumë i gjerë, shumë social. Ajo shumë social, shumë i gjerë. Ne kemi jetuar atë. Mama kot. Atëre Partia Socialiste nuk ishte ajo që është sot. Apo jo Fatos, se dim neve. Po e qartë dhe, ka ishte në pushtet, pra ishin kurat mirë gjithë. E pra, të si kjo është problemi. Po kishte edhe një problem tjetër që... që ti s're dakord me kompromisin që bëm. Dhe na ke kritikuar ashtë për rënda dere. Si janë dakord, s'kam qenë dakord për drejtësi. Të kujtohet apo jo? Kam qenë për drejtësi. I dashur, të bimi së prëntes ishte të bimi më i madhë pas atyre të 90-91. Asim leve sa liu këte ma tane, kështu im leve i ta... Po mirë, ma to janë gjira të matëshme, da një. Qatë matëshme, unë mua do më të regosht e jetë amasa. Bjeri që bërë... Unë e masë atmosferën me me undë me. Po mirë, ma tani që të themu, da njësë janë fenomen, unë jam i vdekë shumë një. Ja, i vdekë shumë një. Andreas sa është ora? Vajti 11:20. Po mbarojmë domethënë. Po mbarojmë. Jo. Okej. Edhe ai tjetri është kopja e Aspatangelës ai vetë. Unë di mirë. Po, po dashish më. Ora i di ti vetë. Të duhet ta dish. Vështirë një njerëz. Mbaroja, harroja. Nuk të ndjeksin Vlorë. A mirë. Pra harroja. Të po them. Ne si në Vlorë dhe në Aspatangelë morën nuk të mbështetësit si mbështetja. Atëherë mezi e morëm. E morëm shumë zor. E morëm se u doj Shqipëri. Sot nuk digjet Shqipëri. Çiko u doj Shqipëria dhe u doj me drejt Shqipëria. Mirë, atë. Në një farë mënyrë. Në një farë mënyrë. Pamarsisht se gjërat më të mëdha ndodhen pas ju bëj ai pajtimi që thua ti. Atëherë ndodhen gjërat më të rënda. Edhe këtë mos e harroni. Kur e ndërzoi pushtetin këy ja u dha Juve, atëri i futi fitilin. Ashtu, domun inshallah të bën ato gjë. Po këtu nuk është ajo situatë, nuk është ajo situatë. Nuk është po. Këtu edhe gjën ekonomike që do rëndohet, prapë do jenë fajtor gjithë palët. Nuk është më fajtor Sali Berisha valla, se unë e di që gjën ekonomike është e rëndë, se s'po flasim për gjën ekonomike këtu. Fal, jo nuk po flas. Val, unë nuk them Lubonja. Kush e ka fajë? Unë them ku do të fundojë. Nuk e jemi ku do të përfundoj? Më problemet janë ndryshe. Do të të jap kasetat se këtu më ofendove. Nuk të rriqet. Nuk të ofendove. Se mos e nuk kishe, më the. Do të të jap një kaset. Po le tash po sishe. Kujtim. Po nëse ti nga Vlora. Nuk kishe. Ku sish? Është një lloj sigurisht thua se nuk kishe. Si ishe aktor kryesor. Jo, më jo, nuk është puna. Lëvizjen ton të Ferumin. Po jo, më nuk është puna e Ferumit. Jo, po edhe ajo është. Edhe ai që ka parë si qytetar thjesht, edhe ai që ka parë si qytetar thjesht, e di që nuk është një lloj si Vlora. Ishte një kryetar tjetër atëherë. Ah, dakor. Ti kishe Vlorën atëherë, Vlora ishte atëherë të ngjitë Vlora të tundit të shkundit, ky të bërishte tërëthim, ne zgodzonim do të bënim këtu demonstrata, ai ditën Vlora atje. Të përmendet. Ti rrjedh tash që krahasoni gjëra që janë. Po ja mua mos më beson, po të se beson. Edhe sa minuta. Ishte pas kaq çaj. Kjo është karikatura e asaj e dramës. Ajo ishte dramë, kjo është. Po nëse kjo është komedi. Me atë shaqin. Ai ishte dramë, kjo është komedi tash me. Ti ke pesë televizione që i ke live atje më le tash. As krahasohet koha. Ora vlen. Mësela, është bërë më i butë nga koha, nga gjithë situatat, nga konjunktura, nga kontekstet. Ta lim sherin të vim debat në. Jo, jo, ta vim sherin debat në. Po, është të lim butë, ka gjithmonë. Gjithmonë ka shtypin pa mbuk. Edhe atje ku sta merr mendja, edhe grekët, çfarë bëjnë? Shtypin pa mbuk dhe shtypin ata tjerë. Shtypin pa mbuk, ne nuk fal. Ne nuk kemi asnjë qëllim fare. Jo, është tu dalloj këtu. Nuk është normal. Edhe. Normale kur unë vendos të futem si s'është normal. Po si e bur po mirë. Po mirë mirë që vendose, po shkoj pak anti kryetar. Po si është? Po si është ai legru me vetëm me kanë mojt në shtëpi. Është normale alta, olta xha, olta xha. Po, po, po. Non e kala majmë. Un pash. Po lejë si që ka puna në tyre dhe ka i kline kogës? Ja, mutete që qani që su landë në mërë.
E të mërshme, ajo Irmonela e kishte fin 3 vjeç. Edhe rritë të dritës të përgocën ajo Irmonela. Që dhe i blete bashkë me mu i blenim gjëra në Angli, gocës. Shumit se natyru në njofë. Brënda. Nuk e lejun ka lemonin. Êshtë brënda. Po, nuk e lejun ka lemonin kemi shkëtu, jo. Qa për ndohë për vdes mami? Qy që për vdes mami për milionet? Blendi sa zgjasim, Dani? Një kalkulimi gabuar politik, prandaj, përja, të fu spotet pasaj. Një mendim për këte. Mbarove okay. Falset për. Jo, këte të shatoshe që. Spotet pasaj. Pas të këtë. Problemi së shtë aty, problemi që ty ka kontestuar ata njerës. Ty i tante ata njerës prapa. A i këte i... Edhe unë të shumë një fjallim. Po këpra është problemi. A i fejë që thoshtë që më qakizi. Dhe këtu është problemi që... Edhe mba shumë qakizi shkom prapa të... Si lider karizmatik dashurin. Dashurinore, po mërësish më snajës. Kur thashun që është martu me i grut, ma divorcume dhe do të maj dashnore, së të do asë gruja së dashnore. Abo, kjo është problemi. Kjo është dashnore, a ka qenë, për të shiu... E, kupto dhe juve... Se këtu... Fezi mu më ndërpresin gjithmonë fjallën, në? Fezi, mu më ndërpresin gjithmonë fjallën. Rolin e kontestimit të gjithse klasë politike. Dhe është me ata, thot kam dhe këta. Nuk do le njëri të flasit. Tu neri mave të thonë. Shumë na thonë për mesazhe. Flit më shumë. Ti në vend ti kundër Berishës si do e bëj? Jam shumë kurioz ta di një përgjigje. Unë. Po, unë bëj punën time atë ku besoj. Unë nuk hy për të mashtruar njerëz. Unë atë ku besoj bëj punën time shkruaj. Nëse të gjithë vetëm do Shkëngë të reklamë, Fizi. Që ka një gjë? Duke si u reka me në. Anjeza! Me burin atje që ke dhe jenë në regu. A, është fenomen kjo një dali. Është fenomen kjo, pëse? Një dali, kam parë emision për të. Gjithë punët e tua e para dhe e dyta, ka dhe një gjë tjetër, përsa i përket. Mua për një gjë nuk, mua që s'jam unë dakor për veden time. Ka ca gjëra që Zoti të ka dhënë që ti t'jesh grua dhe kur je grua do të thotë që je grua. Se po ti je puna, vishë burrin me fustan dhe ja ku bën barabar. Bëhet si montatorja ose lezja, ku ishte? Për sa re Blendi, Blendi, se ti dhe ju të dy jeni njerëz që jeni të dalë dhe të shëtitur dhe brenda vendit dhe jashtë vendit. Marrëdhëniet më të mira, familjet më të harmonishme janë marrëdhëniet ku burri dhe gruaja janë parë në familje. Njëherë në Holland në seminar i hapa derën e makinës një holandeze dëshmrrafi. Se ta jemi të barabartë, ta jemi çfarë? Po të gjithë kemi qenë të ftuar. Ta u fyë shumë se ta jemi të barabartë të marrim ti derën. Njerëz të rëndësishëm, të mençur, në cilin burri dhe gruaja e përgatisin darkën bashkë. Është një gjendje e zakonshme. E harmonishme? Ajo fal, ajo ka të bëjë me tipin e burrit që i jepet për të gatuar dhe gaton. Jo, tipi mua njerëzit që janë partner në jo, jo, ne vi dalim nga kena të njëjtë. Ne vi dalim nga kena të njëjtë. Ne vi dalim nga burri nuk dit më gatuar, ka të bëjë me ngritjen e shoqërisë, ka të bëjë me edukatën që japin fëmijëve të tu. Në qoftë fëmijëve të tu ju thua këtë që po ju thua tani, që ti ke lindur vajzë moj goca ime dhe ti je djalë more djali im dhe ti do gatuash, kurse ti nuk do gatuash. Kjo absolutisht nuk mund të bëhet kurrë, nuk mund të bëhet kurrë vir. Një njeri që do ndihmoj gruan. Në qoftë se edhe kompanitë e lodrave dhe lodrat për burra. Në qoftë se jo janë ndryshuar. Në qoftë se në një familje, në qoftë se në një familje nuk i ka pyetur Laroj. Në qoftë se në një familje ne gatuajmë të dy bashk, ju japim një model edhe djalit, edhe vajzës. Që se cili që ka dëshirë për të gatuar, mund gatuar i kjo nuk është një gjë e ndarë me zburit dhe me zburat. Ti mund gatuash bashkë me vajzën dhe bashkëshorti bashkë me djalin rregullojnë librat në bibliotek. Një gjë të thjeshtë. Edhe kjo, një gjë të diskutim. Unë nuk mund të them burit, hajde ti qoro patatet, unë të skuq. Se paska gjuna, po të zuri o s'ka qenë gatuar. Ka shumë gura, ka shumë gura që ka qenë gatuar. Por ama nuk mund të apanoj që dhe burim të rigjitit me telekomandor këtë televizor. Në lista zjedore, jo në parlament femër të shkemi 34 nga 120, jo është një një unë e shikoj nga mënyra se si u i kontribuese me politike të grave në list, lë për të dëshiruar. Unë e shikoj nga mënyra, dakord, pa tjetër. Do bëdhën lista e kontributeve të grave në politike. Jo, unë e kam... Më faqë, ti ke gra që të kërëson listat e partive politike, të cilat kontributi tyre ka qënë zero, kanë që shoqëri civile dhe janë implementuar politik, dhe sot janë vasare për shumë gjëra nga më të dyrë, dhe të sjellin dhe ngërçe politike, më faqë, dhe të sjellin dhe ngërçe politike, se po t'jen të afta politikisht, dhe po t'jen dhe të afta profesionalisht, të cilat kanë momentet të caktuar që mbajnë qëndrimet e tyre, ti nuk do kesh ngërç politik në të cilën në momentet të caktuar, ti ngelesh peng,
i një grupi grash apo burrash, s'ka rëndësi se kush janë, të cilët ata vendosin për të. Garantoj, po të ishit një mashkull i femër do ishit marrë vesh më mirë. Jo, merremi vesh shumë mirë. Merremi vesh shumë mirë për të sigurojmë, po 15 euro në Tiranë dhe kushton 16 euro dhe kushton në Paris. Dhe kushton 20% dhe kushton 4.99 pound. Dhe është 20% euro në Paris. 4.99 pound në Angli. Lutem, po e ke gapimur zotri. Është një lloj e ulur sepse bëhet. Unë kontrolloj 2-3 gjithë moj kam i Shqipëria zotri. I jetoj atje më një pjesë kohë. Nuk jam informuar mirë thotë. Përveç vizave që janë shëgjur Shqipërisë, Shqipëria është një vend në Evropë dhe është përfshirë në biznes në gjithë Evropën një lloj. Kjo qendra komerciale ku do dalit direkt tani Anjeza, qendra Coin, ka të njëjtat çmime si Milano, si Sofia, si Bukuresht. Ç'është kjo Coin? Të lutem, ka të njëjtat çmime, është një kompani. Bukuresht, Bukuresht ka çmime të larta. Po flas me orë perëndimit, ti shikoj, është turp i madh që ti çmimet e tua janë shumë më nëse perëndim. Je i paqenuar për këtë fushë, të lutem. Si ke ish për të? Po unë s'kam se të mbroj mbretërinë e bashkuar këtu në studion e Fevziu. Je i pa informuar. Unë jam i dërguar i pa informuar. Ore zotëri, dëgjoj çfarë. Je i pa informuar. Dhe po t'jap çmime të një erin po t'jap çmime të vendit me të njëri për vendin me standardin më të lartë. Ta anglisht. Nuk po them asë. Unë jam në një emision të grinden meshkët për çmime. Do të vinë prapta, po erinda. Si janë çmimet? Jo se kjo është thelbi i shoppingut. Varet nga dyqanet dhe varet nga produktet gjithmonë. E kam dhënë. Ka të njëjtin mall, të njëjtin çmim. Është ylli, Shqipëria është në mes të Evropës, është unifikuar. Ku është mes të Evropës Shqipëria mu? Pak në mes të Turqisë. A di çfarë është Shqipëria mu? Çfarë flet? Çfarë se? Malla kineze, të cilësisë fundit që nuk standardizojnë fare. Ylli, të lutem, nuk e di se të kush lagjesh këndi. Ore zoti, po Tiranë. Unë jam unë bashkë super dyqane. Punoj në blok, banoj. Shko, haj të shojmë te dyqanet e blokut, që s'ka asgjë brenda. As mbathje për të bler. Nuk është vërtet, nuk është, të lutem tani. Kjo nuk është absolutisht. Hajde shkojmë bashkë. O e çaj atë që ke veshur ti. Fal, kostumin. Ta tregoj. Çfarë lexoni? Just Cavalli. Cavalli? Po. Se mos e kenoi Nino Vitali që shkoi. Jo, Just Cavalli. E kam te dyqani. Nuk, e kam bler te dyqani, ma kanë dhënë te dyqani. E ka dyqani. Te dyqani. Dyqani tën. Po. Po ti po për dyqanin e vet të bëj reklam për dyqanin e vet, e ke çetë këtë. Po pse më? Mjaft të shohim shakot lutem. Është mjaft të shohim kronikat e zgjidhni 5 vitet e fundit dhe keni për të parë që në kronika ngrenë edhe në shkallë konsumi shumë të ulët. Shqiptarët nuk shpenzojnë para. Ylli e blen makinën 100.000 euro dhe i blen 30 euro kputcët. Nuk i paguan parat në nivelin e makinës. Ka 5 shtëpia dhe nuk i harxhon parat për këto. Shako të nderojmë një rast që po e mbron. Që kanë tre makina dhe mbajnë një palçorabe. Këto ka plot njerëz kështu. Po. Por problemi është i Shako. Nuk kemi kulturë, nuk është kultura. Sa edukuar, çfarë kulturë, çfarë edukimi ka njeriu për blerje. Nuk po flasim për këtë temë. Po flasim që tregu shqiptar është një lloj si tregu evropian. Nuk është më cila kompani ka hyrë në Shqipëri? Coin. Si ç'është kjo? Coin, coin. Po se ke ide pra, je pa xhonuar pra. Tani të lutem, vjen shumë keq. Po ja do lidhem unë me këtë. Selo të qitë uja, mund të marka pa mbarim që janë. Pa mbarim. Coin ke një përqindje aty. Po jo, më absolutisht, më po se të se bëj të bëj lidhje. Me të bëj lidhjen. Anjeza, ja një minutë se fus. Anjeza. Më dëgjoj? Po, po të dëgjoj shumë mirë. Jam këtu në qendrën tregtare Coin, kanë vazhduar debatet aty në studio. Dhe ne si gjithmonë jemi sa më pranë debatit. Dy tre pyetje kisha një. E para të fëmijëve. Mbathje Jennifer Lopez, domethënë me të. Faleminderit Anjeza atëre. Faleminderit Jennifer Lopez. Të quhen më të mira, domethënë s'ka pikë logjike. Nuk qente paraqitja që bëre ajo të mbathurat e Jennifer Lopezit, që e cila ka një Jennifer Lopez, që quhet Marka, që ka një deformim, por nuk mund të merret ajo si, hey, nuk mund të merret ajo si etalon, sepse ajo nëse ka një deformim e ka telegeni. Jennifer Lopez. Fjalba për çmimet. Ku di unë Iliri me Erin do gatuna do ta pranojë tim fal që ti krijoj një tualet edhe burri plante enët? Jo, do të pranoj. Mendoj që një familje është shumë e lumtur ku detyra të gjanë. Ajo gatuante dhe burri plante enët, s'ka asgjë gjithë keq këtu. Është tjetër gjë kjo. Detaje më nëse. Po ne nuk po flasim për momentin tash e historisë. Ne nuk po flasim për telenovela edhe burrit gatuaj. Jo, ne po flasim për ndarjen e barabartë të punëve. Mbase diçka unë nuk e bëj dot hapjen e vrimave në mur, unë nuk e bëj dot, do ta bëj partnerim, s'ka asnjë gjë të keqe, sikurse edhe ndonjëherë pjatat mund t'i laj partnerin, ndërkohë që unë jam bërë të bëj diçka tjetër. Në gjithë ato vendime të gjykatës, ju tregoni në mënyrë konsistente që sollakun se kthyt në një punë, 2 milion euro dëm bashkisë Tiranës nuk e kthyet ndonjëherë, kështu që vetë gjykata në sekondë o Aldo. Po lere ta mbaroje bursës, po vazhdove ti nuk mbyll kur. Sigurisht fole çuditëra dhe stash vetëm sa më shkurt. Dhe ajo që po them është ju tregoni në mënyrë konsistente dhe me qira fjalë dhe i referoni raporteve, ky është raporti Progress Raporti.
Atëherë, ka sigurisht kundër nesh dhe ju e respektoni. Pse nuk respektoni vendin e tyre? Po më duan ta hetojnë për këtë. Po s'ke çfarë hetosh sepse ka vendosur gjykata. Jo, po kundër nesh dhe pro ju. Mund ta përfundoj. Keq si politika nuk ka shanse të zgjidhë problemet dhe krizën është ky debat sonte këtu. Tani, a ka mundësi? Oferta jonë, është, një minutë. Nuk të mbaruj posetet. Po ja ta thot të mos ndërprit dhe isem qëndët, po. Jo, jo, nuk i kam shënime, janë edhe gjatë kohës që së të digjoja, bo janë në një shënim shu, në një vizatim. Tani, po filloj me Erion, Erion. Kjo është si ajo, po a i që vodhi lobën, s'kishtë në i faj, po ju që në alat pa vizën, s'kene në i faj? Ku i ke faj që qungon? Po shkëm më betë, e pas ka faj në Hajde dhe verifiko, por respekto parimet të kushtetut në vëndë. Spotet publicitare. Për ndyshe, vjeni parim vazë. Jo, ke dy, më falj. Ja, ja, më falj ti mu. Se gënjeve sy më sy për i gjë që në anglisht jenë shumë e mirë. Që? Patën të tjafë kredje duke me i to. Po, mi, më se s'ka gjë. Në ti muslimani e vetë. Po kjo musliman a vetë, se si... A i ka që të më quen musliman. Se da musliman nuk ka sharë. Êshtë që ka Shqipëria dhe Bosnia të përbashkët. Po të në ky... Po ne kena... Marë në gujnë me do të bacin bëtë fotonë që ka rrethe. Së mos e vejtë. A kena marë atë e me registru... A nuk do që këputon a kontekstin në cilin është të. Si është të në? Vendi. Strangled to close shop under pressure. Pa. Të gjithë telekom operators qef në Shqipëri. Ti ke thënë që janë strangled to close shop under pressure of the financial police. Shumë falënder. Si? Po, po. Po, e, po, le të... Edhe këto e ke përmend. Mi mirë, Gondukën. Alo, po. Edhe Gondukën e ke përmend. Jo, sot i keni alat, falë gjithë. Po, rrë. Sot i një bo... Po, rrë. Keni zgjedhjet marrë për federatë. Del tin kramë Gramoz Ruçin. Po të mere me Edi Rama, po të mere më mirë me Edi Rama. Që ditë dhe ma dhe bluzën në kundër ti. Ta këtëm të Edi Rama, dakor. Mirë, mirë. E mundë se vrit me Edi, si kënë, vrit amë të mërë. Shive, shive, se ke jeti mje i matë për Zotit. Me li of this letters. Bërë lutit, pa, u vodhen... E, pa, ju vëshë është e bugra që agenda nuk a bo opozita. Po si, po si, të meshka. Stop only nga ndërhyrja e NATO-s. Të meshka. Stop only. Pa. Ajo është të rëndë, e armëve. Ajo e armëve është të rëndë. Mënë të dhemë që mund të arrujmë pasër, për ju si donër. E? Mënë të dhemë që mund të arrujmë e ti, për ti si dushë. Po, si flemë. Unë thëmë njërës dhe unë si jam majlip. Po njërës, mësi njërës për klasin, po ti gënjën. Ma dje, ma dje, ma dje. Kure ke pas datën e misionit pamekës? O, në 2007, në 2009, në 70-orë. Po e di që ka arë misionit tjetër? Po, po. Po e di që ka në të në ekspertë për portin e Vlorës? E? Po nuk marë letën e pamekës e ti, se që vështë pionoj. U.S. Coast Guard, o Marina. U.S. Coast Guard. Iqë më stuj, fare. Shkorezo. Fare s'du të po e the këshu s'du të tush fare. Se them pra këshu, kjo është të bërë. Fare, iqë. Dhe ti asaj që fair play nuk pranonë. Pa, sigurisht që ma këndër presës, mund t'i apësh fjallën pra Perionis. A e ta marë dhe unë një fjallën? Jo, do ma japësh mua, pasaj për profesor Milës flasë i qetë. Sa të mbyllë, një fjalli. Po jo, pëske pëse të mbyllë. Po të ashtë dy. I merë. Sa ku kemi vendin? Ma linda, po të citosh pronuncimit e ajon të minuta, të vizitin e Bushit para 2 vjetëve, si ministri i ke bërë një... Unë e për imajim, se gërdeci kur ka qënë. Si ministri i ke bërë një nërë të jashtë zakonisht. Se gërdeci kur ka qënë, i kam bërë nërë? I ke cituar një intervjist në mira intervjista 2 vjetë në parë për vizitin e Bushit. Po, a i pse citon, pse citon edhe nëzirë për gërdecin? Kur është gërdecin? Me unë i me opozitë për një qarë. Je ministri. Po dhe ma bëj gati sa për i zhejtë në faktor të cilë tu. Nuk flatë harroeshe një 4 vjetë. Një 4 vjetë harroeshe. Edhe unë, absolutisht që kam fajnë. Edhe unë, së tam që... Kam punuar se kanë qënë pranë medjas. Dhe kuptojnë që imazhi një vëndi, besom, asi njeri nuk kapi lajmin që erdi Çavushogluja apo Svoboda, njeri apo tjetëri. Sa skush në bot nuk meret me qështje tila. Ama du t'ju them disa qështje të cilat bëjnë imazh. Rastet fjalla vjen kur dalim CNN ose në BBC, ato prodhojnë imazh. Fjalla vjen. Kjo ngjarje ishte imazh, imazhi Shqipëris. Imazhi Shqipëris i cilis prodhon të energji elektrike, ku një baron naftë të sillet për 2.5 milion euro një ekip futbolli që të lozi me një ekip fshatë. Një sekondë, për një sekondë... Akoma këtu i një uke, fletët e periudës para zgjithore me fotografi. Unë vi përgatitur, ti mund të flasësh nga... O, Erion, nuk keni përgatitur, keni melur në atavizëm.
është që Sicilia, lajmin e vetë fundit nga Vera, kishte këtë ngjarje. Fakti që Shqipëria është vendi më i pis në Europë. Dhe sërish, keni sot ministrin e kreditit. Po çoja do të mjaftë ti pastroj. Çoja do të mjaftë ti pastroj. Ata të mjaftë. Faleminderit që ngjan. Ata të mjaftë. Do të shkoj po mos ta them. Sa shpjegoj. Ata fakti që qeveria thot ti pastrojnë ata të mjaftë, do thotë që keni heqë dorë nga qeveria e vendit. Dhe prisni që ta bëjnë ata. Jeni të mirëpritur. Jeni të mirëpritur. Çfarë do të bëni jeni të mirëpritur? Gjari, zoti çështje Gjakmar, po një sekondë më çeki sonin në punë degradoj kështu. Çështje Gjakmar, për me fotografi të tjera, me po të lutem. Po hajde i përgatitni. Ne po flasim mua që vjen me duar në xhep. Kjo është përgatitje? Po, mor, po, ky është imazhi misioni për krizën dhe kjo është imazhi. Pra, BBC ke dalë me atë, jo më. Fal, lërmet mbaroi. Nuk është lajm vendimi i ministrave të Jashtëm Bashkimit Evropian. Për ju nuk është lajm. Vendimi ta mbaroi që të thashë. 550 europarlamentarë. Faleminderit për karrierën time, do isha sot mbas Tiranës. Faleminderit zoti Blushi. Ne isha shumë inkurajuar sa ju tjerë aty. Po thot njëri mos. Faleminderit zoti Blushi. Absolutisht. Shko veti ska. Jo, do shkoj në emër të lirisë të gjithë. Po për pjesën e dytë, jo në emër të karrierës. Zoti Blushi, faleminderit, jeni i lirë të largoheni për pjesën tjetër. Spotet publicitare. Ska vlerës. Po si ju opozita si institucion? Po ajo s'ndryshon gjë, apo hyn pesë. Si? Opozita e Tiranës vetëm. Berisha duhet të jetë. Problemi është që këtu s'u mësuan kur këto pushtetet bëjnë kompromise politik. Kur e shef që ka të mundur ti për çfarë pse ta bëj? Kur çfarë ti jetë fleksibël për asaj? Do bëj pragmatisht. Se ka kur e di ramë ti për çfarë pse ta bëj? Pse ta bëj? Jo, s'është e di ramë, është gabim. Është e di ramë. Ti ke pasur tali bi për gabim. Unë më mirë se blushi atë. Ti si ke pasur tali bi për atë? Për moral do ta bësh. Për politik, për dikuri? Është më e thellë. Blushi, blushi nuk shkon në profesor, është kështu si. Ai shkon në nuk ka vlerë për ju. Çfarë do të bëj? Shkon te zgjidhni. Ju keni nevojë për opozitën, jo për X, Y. Po më zhjeta tje pra. Po kjo aman nuk i jep të drejtë Berishës që pra çu ti je për Rama, për Rama. Rama, po di që kjo gjë ndodh në këtë vend ndodh, pa diskutim. Ore ne e dim. E kjo di që Rama kjo gjë ndodh. Është ta vetë, mos e vetë mos e kaq vështira. Ne hyrë në një procesi fillim. E po di që ministra u shtyn vini mumi do të di që ai ta kanë që ka qenë tendenca për Berisha nuk e don parlament. Ne kur të marr datë e liberalizimit, disa vesë shifsha atmosferë si fillim me me Rama. Ne kemi të mund. Nuk them që kanë qenë zgjedhje totalisht rreu, po s'ka qenë tendenca për manipulim. Dhe isha këta i do njështë parlamentet, sa të mërë datën të vërzimit gjithë. Absolutisht është. Do ta marrë vetëm atë. Nuk di një rast. Zotin Edi Rama, po ju a them prapë, meqense juve nuk e përmendin dot Zotin Edi Rama për të folur dhe për të analizuar për mënyrën e tij të komunikimit. Nuk e përmendin pse ja po them Edi Rama, Zotrin kemi një rast i cili Edi Rama ja po ta them një herë. I cili jo më jo. Jo, hiq atë fjalën, sa e përmend. Kur fol për analizë, po pse sa analizon u bën, pse ke frikë u bën? Flasi për analizë, analizojmë një vetë tjetër, mos po të shoh ata. Po ju tani, shiko, ju atje keni frikë të përmendni Edi Rama, po them Edi Rama. Kryetari i Partisë Socialiste, Buri Pashëm dhe gjatë. Kush është pjesa ka që ka e? Po i pa që po thua ti tani. Kur jo ta thash kryetari i Partisë Socialiste. Si komunikon me njerëzit e Edi Rama? Si është problemi? Po lëre të shpër një fjallën, të rinjë fjallën që the jo, të rinjë fjallën që the, se të ke frikë të thua, që ta thash. Flasin për komunikimin. Lamja s'ka frikë të thua. Që është tu e po, si është. Ju atë i keni frikë të thua. Po jemë rëmë një të thoi të një gjë. Po jeni o zotë i keni frikë të një gjë. Se te që ke frikë të thua që Edi Rama, e ta thash. Po që e kare gjithë vajzë të një kotë. Ju atë i dhe bënë me dorë, nuk kemi një prua këtu në mesi. Nuk po të them djalin barë, nuk po të them asë shumë aty ku jetë. Ka po të them zotëri dhe bire zotëri dhe datë të deputet. Vazhdo dhe flit me këtë, sepse nëse ka në një këtë dhe një qënë thë njërë, se thua që ju atje ma ta më projnë, kënë të një mekanizmë nga që një kështë një një tjetëri. Baroj, baroj, baroj. Atere. E dyta. Ka qenë absolutisht, por ka qenë njëri që bëri zgjedhje. Ka qenë njëri që bëri zgjedhje. Jo, nëse e flasin, sot e tiu futën në replikë dhe u futën sërish në replikë. Po ta mbaroj është sekretar, pra dhe që bëri një zgjedhje morë zotrin në 90-ën dhe u fut në radhën e këtyre njerëzve që ishin në vendin e oportunizmit në këtë vend. Po thuajnë edhe këtë. Beneficet aty si të jetë. Jo, ta mbaroj. Ta themi këtë, mos ta themi këtë. Ta mbaroj, prandaj po them. Solli demokracisë kishte edhe këtë pjesën e errët që duhet pranuar dhe mitë të tjera që ngrem, të tipit që ai
në mënyrë personale ndikojnë pavarësinë e Kosovës. Asnjëherë si ajo ishte. Pa i themi edhe të vërtetën tjetër, që ishte i vetmi që theu kontrabandën e naftës ndaj Serbisë. Sepse nëse themi këtë, mund të themi këtë. E di çfarë do të thonë ti jesh presidenti i shtetit dhe e di çfarë do të thonë që ti je. Dhe e di çfarë do të thonë që ti jesh një kontrabandist që QBN apo çfarë duke thënë zoti. Po nuk ka qenë ajo politikë shtetërore kjo punë se ka thënë presidenti. Sa që komunikimi i Berishës, sa herë që thënë sa herë që zihen 2 milionë ka fajin elefanti. Tema e misionit duke E i burri jem më thot një, thot e ke banë në asjatës. Po si, po e dija unë që të dojë mision. E, ashtë të kunder të. Kam thënë të kunder të. A përse e kurri gjerë kam lakë të rishë në asjatës? Një metër kubë borë e barabart me 0.4 metër kubë. Uje, ka fizika e klasës gjatë. Edhe i herë? 1 metër kubor, varas me 0.4 metër kubë uje, ka fizika e klasës gjatë. Pa pra, është ta në sjauta. Është ta në sjauta. Erdi helikopter unë një solet. Ta korregjojmë, që zëndër me pyti, ta korregjojmë. Helikopter po panë që në solet nuk ishë shkallë me. A të zarrogë. Ca është të një nga poshtë, ca e të rikin nga... Pa lapsus, për që përdojnë borë ujë, ujë borë. Ishtë aty. Ase, asë më së marri që. Kullu. E që mos u marrë matë punë i qëfarë. Ose asë marrë mi qëfarë. Bora uje, uje, borë. Jo, jo. Komisioneri fylle thash prej mishtë, përgjegjësia është e njëjtë e majorancës dhe opozitës. Dhe të lutem shumë, unë jam shumë serioz. Preç, jo, jemi serioz. E kam lexuar këtu në studion e Blendi Televizion. Dhe ministri i Brendshëm qëndroi seriozitetin preç. Është botuar nga gjithë shtypi, është shtuar për jo. Zoti Zogaj, ajo që ke lexuar është që ke lexuar ti. Qëndroj seriozitetit. Që ta sjeshtoj unë. Jo, jo. Qëndroj seriozitetit. Që ta sjeshtoj. Të thuash që opozita s'ka kërku hapjen e kutive të fletëve të votimit, është ta sjeshtoj. Na fali shumë. Një pyetje. Jeni Jo, jo. Kanë dyshuar. Jeni dakord ju? Jeni dakord? Halli opozitës ke. Sigurisht jemi dakord. Aty e mbylla. Por jo se ka mbyllur. Ti shkon për kryeministin. Po jo, shkon deklaro vitin atje. Ky don se jemi vodë kompjuterin bashkë me vllain tatë. Ose personalizoni më lart. O zotri, do të reklama do të thosë. Kërkojnë diës, kërkojnë diës. Ti ose ktheni pra. Velia i Franga nëse ktheni më. Ose reklama do të thosë. Reklamës. Unë kohë hapësirë televizive shes. Mos u personalizoni tani. Po pse po reklamat në Top Channel gjeta reklama? Stop. Ore më thonin që gjetësh në një deklaratë ato të lajmeve. Për kë? E kam denoncuar dhe ai gjetëm. Ke denoncuar? I kanë gjetë. Edhe ai gjetëm. U gjetën? Çka gjetën? Po pra po me që paska ashtu. I kthy çik të regjia, gjetën dot. Që ka laptop. Jo, jo, reklamat. Reklamat vetëm plani jep. Se e mbyllum atë. Djali ke gjetë. Mos e personalizoni tani, bush, s'ka lidhje me këtë. S'ka lidhje kjo mëve. Po lëreni këtë histori më bukur. Po lëreni për personale. Po Orion tani. Por mos shumë fillova të thjesht për shërbim personal. Ja themi tjetër tani. Një minutë. Po le mos e kthej, të fus prap reklamon ose kthenim personal. Ha më çake. U gjet ajo? Ç'a është? Po më morë ti dhe i rash prandaj. Ha? Hajde se shkasim ne. Jam në emision. Po preç. Bëju më i qartë se nuk ke grosh ose zotri. Po ti reklam shef. Po pse luan me fjalën kot tani? Pse them asaj teme prap, si u theve banalisht asaj teme. Ora, dhe komplet banal. Po më kam tjera prap. Po vazhdo më thënë gjithë se në marrë lidhje. Ej, më prish punë. Ti u marrë ditë zi në shauni me ska lidhje kjo. Shkon ju me marrë ditë komisioni nuk i gjeti parlamentare ka taksative në ligj për caktuar. Majorancën e ka pushteti. Jo, majorancën e ka pushteti. Dhe kur Berisha thotë që unë ta jap ty majorancën, vepron kundërshtim me ligjin. Po ti prapë e pranon këtë gjë. Vlerë formale ka. As i vlerë sepse raporti votohet parlament. Po pse të bëhet në llambë? Po nuk e duam majorancën në komision, as kryetarin e komisionit. I vetë keqen vllaj mos ma kujtoma atë historinë me bashkë me Sandrin. Po pra fillove me informacion. Atë histori ti. Po ka 8 vjet vetëm me këtë gjë mburrët. Ai merrte megafonin sot. Po iko, Orion. Po iko hiç. Orion. Dhe të shau se të shau. Ik lul bashën e vllaz, ai është pushtet. Ti mburrë me historinë e para 8 vjetëve. Por e fajnë e patë ti që ike. Po fajnë e patë i babarama që doli para.